manual që përdor Rama ndaj çdo zëvendës kryeminist ndaj tij, ka qenë kjo e përdor, e lëshon, e flak, dhe pastaj e dërgon diku më poshtë se sa duhet. Për shembull, rasti Peleshit ishte ai zëvendës kryeministër, e largoi, e lëshoi në rrugë, pastaj e mori për shkak të një rrethanë të caktuara, mos tani përsërisim e thamë para shumë kohësh. Pastaj kemi Erion Braçe, po ashtu zëvendës kryeministër e mori, lëshoi, e la atje, pastaj e mori nga andej tani e çoi në Tiranë, aty ku nuk ka ide ku po ndodhet, pavarësisht se është socialist i vjetër. Dhe kështu ndodhi edhe me Ahmetajn, i cilin e mori, e lëshoi, e la, e shkërmoqi djathtas para poshtë kështu me radhë, ministri këto e përdori, çfarë e bëri në fund fare, nga politikan e bëri burgaxhi. Pra, modeli ose mënyra se si Rama bën politikën e tij në raport me marrëdhëniet partijake brenda partisë vet, nuk kupton qartazi që edhe Balluku në një moment të duhur për Edi Ramën dhe në një moment ku Edi Rama do të mendoj se jemi drejt një mbarimit, normalisht dhe Balluku do të arrestohet. Ajo çfarë nuk dihet në krahasim me Ballukun dhe Ballën është a do iki Balluku e para apo do iki Balla. Sepse ajo që unë kuptoj është që dikush do lëshohet me detyrim. Pse do të lëshohet me detyrim? Sepse marrëveshjet politike janë ato të cilët mos harroj faktin se edhe Erion Veliaj u bën 46 protesta jashtë Bashkisë së Tiranës kundër Erion Velis dhe në protestën që nuk ekzistoi kurrë 47 ishte kryetar bashkie Edi Rama. Pra, pse patëm një ndalesë? Prandaj çdo gjë që ndodh në Shqipëri në këtë kohë, në këtë situatë që jemi, është një lojë e bukur, e cila lojë kërkon maturi, kërkon vëmendje. Ajo që unë them as për Velian, as për Ballukun, as për Talon Ballën, nuk jam dakord të arrestimi, nuk jam dakord procedimi. Jam dakord për këtë gjë. Zotri, konfiskoni, sekuestroni, nuk i kanë llogaritë në rregull, aty bëjmë atë që duhet bëjmë. Por burgosi, për të kënaqur opinionin publik, që po futen disa kurban, e kanë bërë, s'kanë bërë, s'ka gjë, e shikojmë kur të vi momenti, nuk jam dakord. Unë them që në rast se doni t'i fusni në burg, po hetojeni në gjendje të lirë, dhe kur do të mbushet ajo që themi kupa në apel, atëherë aplikoni ose futet në burg ekzekutim të menjëhershëm, ose mos e fut fare, se po na bëni një kosto kaq shumë të madh se duke na i fut në burg, në fund fare nga gjykatat e huaja do të marrin një pafajësi, në fund fare do pagojmë ne si qytetar shqiptar dhe asnjë prokuror i cili ka qenë dele partisë nuk do pagojë asgjë. Referuar dosjes së Spakut, por edhe vendimit të gjykatës së posaçme të apelit, theksohet se me kërkesë të Erion Veliajt, një dëshmitare e quajtur Greta Domi ka takuar kryeministrin Edi Rama. Ky takim nga ana e kryeministrit Edi Rama është një ndërhyrje flagrante në sistemin e drejtësisë dhe në procesin ndaj Erion Veliajt? Unë mendoj se është një film, nuk ekziston asgjë, thjesht është një makinacion që përdoret për të treguar që shiko, Erion nuk je vetëm aty brenda. Unë s'kam pasur dim asgjë të bëj ty, sepse nuk kam pushtetin. Mos të më përzini me pushtetin e gjyqësor. Për mua është i pavarur. Kjo është loja që Edi Rama bën. Është loja, ajo loja që bëri fillimisht i ra tavolinës. Edi Rama e mani mend besoj, pastaj tha, çfarë standarde janë këto, si bën këto standarde kështu, pastaj tha, ati Xhafajt e Eltien Xhafajt mos gaboj, tha, mos fol mo kundër drejtësisë ti se mori lumi. Tani, edhe ti më thua mua, ky takimi u bën, ku bë, është i vërtet, është imagjinar apo jo, sepse është qesharak, se edhe sikur të bëhet, përsëri, Rama do bëj sikur po e bën. Pse po e them këtë? Rasti i apelit çfarë ishte? Ku ekziston ma sigurie të gjykohet 3 ditë radhazi? 1, 2, 3. Ore, një ditë, brenda 1 ore, 45 minuta, bye, brenda. Nuk pyet gjyqtari aty që t'japi ty kohë, jo një me prova dhe kështu. Çfarë ishte ajo? Ajo ishte diçka tjetër. Prap bashkëpunim Klepa 2.
brenda llojit, brenda Partisë Socialiste. Rama nuk e donte më Erion Velin sepse ishte një skenar ekstrem i bukur për gabim që Erion Velia se bëri, se mori mente Carlos edhe Meros. Gjithsesi, le ta gjejmë vetë, është çështje e brendshme. Ashtu si bën edhe disa Amerikanë aty kur i thua, po ku ishit ju të reagonit? A na falni, ajo është çështja juaj e brendshme, ne nuk merrem me çështje të brendshme. Tani vim tek rasti dhe skenari ekstrem. Velia do të bënte masë e sigurisë dhe do të lejet në burg. Me këto prova që janë. Velia do t'jepte dorëheqjen si kryetar bashkie, duke dhënë justifikimin që unë nuk kam çfarë të prish, se kam dhënë dorëheqjen, dhe Edi Rama do u detyronte të vendoste Veliajn në zonë të sigurt në Tiranë, të ta kishte deputet. Por Edi Rama nuk ka rënë dakord kurrë në këtë skenar dhe ka refuzuar. Por çfarë pati ndihmën? Ndihmën që pati ishte procedurale, që Dado dhe Altin Dumani kërkuan kohë përpara gjykatës. Pse? Për të sjellur disa prova. Koha që kërkuan Dado dhe Dumani ishte pikërisht ndihmë për Edi Ramën, sepse listat e Partisë Socialiste do u dorëzonin në ditën e fundit kur Erion Velia do të ishte brenda dhe do të kishin mundësi fare procedurale që të jepte dorëheqjen edhe ai menjëherë të kishte mundësinë të ishte kandidat për deputet dhe në listën e sigurt me Partinë Socialiste. Pra ky skenar u shujt me ndihmën e Dados dhe Dumanit, sepse Aleksi ja kishte dërguar mesazh Ramës. Ishe nga kryetar bashkie, futën në parlament, Rama tha, unë bëra çfarë ishte e mundur, dola dhe kundër drejtësisë të Sorosit, por në fund fare fituat ju. Unë s'kisha ç'a të bëja. Pra Rama, viktim, jo autor, viktim. Mund ta themin me një sjellje qesharake ose gazmore, por është e trisht të mendosh që një person që ti ke punuar dhe i ke bërë makineri votash, ai të keq përdor ty që të mbaj Partinë Socialiste. Se Ramos nuk i intereson shumë pushteti politik që flasim me rastin e pushtetit qeveritar. Se sa do rri, hajde do rri ai sa mendon ai që të rri. Po prap, ka pasoja. Pushteti ka konsum. Rama e di shumë mirë këtë. Por Rama kërkon të negociojë me dikë që kur të iki nga pushteti mos të merren me Ramën. Për këtë nuk të jap garanci. A do të gjej Rama një bashkëpunëtor të flakt që ta mbrojë? Për këtë mos të bëj gjuna, po nuk mund ta them dot. Tani, në këto kushte, pas 11 maj mund të them kush e ndihmon Ramën që kur të iki nga pushteti, që do të thotë pushteti Rama e ka deri me datën 9 shtator, sepse nuk dihet çfarë do bëhet me datën 11 maj. Pra, flas deri me 9 shtator, pastaj në rast se 11 maj çfarë bëhet, çu di e madhe, bëhet koalicion, tani histori tjetër. Por ne flasim në këto kushte që jemi sot.